ratë pikët, i ratë pikët. Po të që më na vjell aty ik në banjo. Ah, I ra sheqeri. Do me të bë një gotë me sheqer. Shtëri. A je mirë, më? Jo. Ik në tualet! Mbylla live. Po vjell. Jo, ta mbyll. Rozi nuk është mirë çuna, ta mbyllim live. Jo. Jo, po vjell edhe thot jo. Prit se erdha. Ah. A je mirë. Na pi pak ujë. Pa bra, asi, nuk vdes ja. No. Tash mos e pi. Ah. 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 A, në kohë, Ore, të jam barë, direkt. E di si ka kërti për e ke pi kështu, ku? Ah. Ah. Nuk vdes pa vra asmit ja shifsha rëp. Nuk vdes pa ju shi rëp ju asmë vetmi. Nuk ka pidh motra që më vdes. Jo alkohol me pi. Oh, qia rëp. Nuk vdes unë pa vra hasmit ja shi rëp më pidh. Ah. Ah, sa më lanë kokë da. Ah. Oh, zoti i madh. Gjujtën Luan, thot. Kush gjujti Luan? Ah, po s'ma dhamë vargër, pashë. S'ka grip që të kap ma dy si vjetët. Omega Lux, kur do mi lesh jerë ti majsh ato diamondsat e turë? Xheloz mund t'jetë Noizi që të kam shok tyre. Ty, nuk të kam shok, ty të kam vlla pasha kokën e djalit, vlla të kam. Në këtë botë edhe në botën tjetër. Me rëtë shpije, më vdek çuni, du fort sepse më respekto shumë. Po, me dhe me la banjo. Pa zemër, po qa janë gratë me la shpinër. Që e vjetë dhe dua të lajmë. Po, më qa Blerim Destani, ma kush është Blerim Destani, ma më vdekshin, Blerim Destani ka lekë të plakut e burr. Na kupton, nuk i gëzohem, nuk i respektoj këta që kanë lekë të plakut. A do e bëjmë ftesën nesër mrama ajo. Pasha kokën e familjes nesër keme pas super party. Nesër vdekshin rob me barrel do më marrin. Nesër keme pa party. Rë. Do ta organizoj unë. E vetëm goca do jenë, 15 goca. Party nesër. Tarën, tarën, tarën. Bluzja është bë pis. Ma thilli bluzet, po që ka bë pis. Ma thilli bluzet tjetër, o ti... Një sekundë të laj banjo, një sekundë. O sa vollar, bu, më ram barkë. Pavarësisht se piva, Isha trupi kam ato. Do tash mos i përzi. Isha trupi kam, ha. Limon soda, limon soda aty në. Po që limon soda mos e t'ja fus alkohol prapë, cili Po e lim... foli, kozak, fillu mirë, kozak. Po zemër, po nuk jam e se tani e zemër, se e vollar. Po, e di sa e të vje. Qa tipi i dalë që, full kallasha, full... Ha? Do bëj këtu i tatuazh këtu i peshkaqenër. Qa tipi jam me tatuazhe, qa tatuazhe shkam edhe. Kallasha, sharca, gjëna, trupesh, thot njoni, po normal që jam trupesh. I ta bëj super veshje. Komplet Casablanca. Skile, thot njoni, o bishe, po s'jam trupi i madh, valla. Komplet Casablanca, valla, fake. Komplet Casablanca, fake. Ta ve dhe i kapuçë. O kisha lashit sa kam vjedhë. O, zot që më boti mu. A zemër se vjedhje është, po se bo mirë. Se vjedhje, unë do la banjë tani. Po zemër, po kush, sa të vijë ajo tajlandezja dhe se la marë, mos e ki problem. Ah. Qa tipi, a, bluze Casablanca. A, komplet Casablanca, qa bëtër, a e një mirë. Ku janë syzet, e? O Nojzo, në zhok të e bishe, vërtet e ke shok Blerim Destanin, po nuk ka Blerim Destani njeriu më i pasur në Shqiptari, o bish. Janë ca kartela se ta blejnë Blerimin, rëp. O Blerim Destani, rëp të e modra, prej teje ferrë në kam smyrët. Sa qef do kisha o ti Blerim, Më kishe rraf i erë ti. Di sa qef do kisha të më kishte rraf i erë ky Blerim Destani do t'i vesha gjobë më vdek çuni. Jo unë. Po do të veshin gjobë ca kartela rob, gjobë direkt. Direkt gjobë. A ke bole me më prek. Here, ke lek ti. Po s'na ha kari nëse ke lek ti. A ke, a ke bole me më rraf. Gati janë atëherë. Nga burgu. Rrr. Ta vjen mesazhi. Sa qef kam me mrraf në njoni që ka lek. Ëndra ime është me mrraf në njoni që ka lek. T'ja marri tan pasurinë. Sha po, po ku rruj, o bishe me atë. Po them kam shok njerëzit më të fortë të shqiptarisë, vëlla, më gangsterat që janë në Shqiptari kam më shok. Kam dhe një nga më të pasurit e Shqipërisë. Njeriu më i pasur, nuk ja përmeni me emrin, është anonim. Njeriu më i pasur shqiptarisë, e kam unë vlla, byrazer. A kupton? E kam vlla, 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 njeriu më i pasur. E njofin, ata që e njofin, edhe shumë njerëz rrinë hapen me orat e atit, me makinat e atit, me gjonat e atit. A kupton? Po s'del në skenë ai. Është fantazëm. E njohin vetëm ata që duhet njohë. Sa qef do kisha, o ti Blerim Destani, du me hap probleme me ty o bishe. A kupton, du me të vanë gjobë. Edhe me rëp shpije, janë ca tipa që kanë lek që s'më tremin. Pse do të vështi nuk tremin? Sepse nuk janë të asaj rruge. Po ik tani të bëjmë një muhabet. Noizi është më i pasur në Shqipëri. Po ça Noizi më bishe, Noizi respekte për Noizin, se s'kam gja me to, por du me i rras në i gjobë ati Blerimit. Me rëp shpije. I rrasin gjobë. Ke rraf kat 2 milioner. Shia motrën. Ta pi gotë verë. A, si u duke, mërë? A? 2 milion, më vdekt motra, thy, thy Blerim Destanit më rrafi mu, për kokë çunit po s'ja mora bukatin, më vdekt denaro. Thy Blerim Destanit vit më rrafi mu, po s'ja mora, po s'ja mora bukatin, mi shift qeni rëp. Ja marri bukatin më burr, çka do them, Blerim Destani s'ka, Blerim Destani është frikacakër burr. Ja marri bukatin mu shifshin rëp, ja marri peng, ja, ja lej peng në fushkruj. Anxhon në Blerim, ta marr bukatin, ta lej peng nikël. Ta majnë ata niklaxhi. Sa volla, prapi, me ex. Kupton, qa lloj mostre duhet t'jesh? T'jesh tu vdek. Do të rrafi Noizin, vdek denaro, unë s'kam punë me Noizin, po mu me fuqin që kam, vdek çuni, ku ta gjej me më rraf në njoni që ka lek, më vdek denaro. Më vdekt motra ja shuj ça të ketë kushdo që jetë ai që do më rrafi mu kam me i vënë gjob ku ta gjej me më rraf në njoni që ka lek më vdekt çuni nëse s'i vej gjob mi qift qeni rëp. Më vdekt motra po sa thu më burrë se s'më rref më njëri mu o vllai. O Daku, mos kujtoni se jam ai kozak që kam qenë para 5 vjetësh vari kars o burr. Varikar, se nuk kam qenë, pas kam pas të mundësi që kam tani. Du, du këtë Blerim Destanin, jam fiksu me këtë Blerimin, do t'i rras një gjob atit. I vej një gjob. Po në më vdek motra që të thënër. S'kam punë me Noizin në burr, respekte me Noizin, po ati Blerimin e kam fiksim t'ja, t'ja, t'ja faturoj një faturë. Ti gjob, thot njoni, e unë e unë që më shef kështu si varikars, unë e unë. Unë e unë. Gjob, nga burgu. I pagun ajo, është i mirë. Hajde o zemër bëjmë pak muhabet shturë. Pash zotin ati është tu më dha. Ma sill pak telefoni. Po hajde më herë bëjmë muhabet shtu më dha, si sa buk. Sill telefoni një sekond. Po që e mu zëri jote? Po unë që jam zari jot. Po jo më ti e nusja ime me budallë, që të them, po ta sjell unë direkt më dha telefonin, ku e ke, si urdhën më dha, ku është më dha? A që qa burri ke më dha, njeriun më të famshëm tu e urdhëru. Ku je më dha? Kujdes. Ku? Vëso. Ha? Shiko aty. Po kujdes, mos u sjell. S'ka më më vdekshin rëm. Po shiko se aty është. Pasha kokën e... Pasha kokën e Behijes, nuk është edhe. Po e bëj kot, po ma gjej një sekond. Po po se i bën Behije, më i budallë, se s'jam tu tallë. Kujdes. Mos e kam harruar. Pasha kokën e Blerimit nuk është edhe. Shi mos e kam në frigorifer. Frigorifer telefonin. Ja, ja, se është, kjo do ishte dramër. Mirë, mbaj një sekond telefonin kështu sa ta Po. gjej. Pasha kokën e Blerimit nuk është edhe. Ku dreqin e nashëm? Pse dirë? Po me të ka Blerimi, më vdekta ajo motër, ku ta gjej hasëm, hasmit e mi janë gjithë pa bukë, se do t'ju qia rëp, do t'ju merrsha dhe shpirtin. Hasmit e mi janë krejt varikarsa më burr. Rëp, nuk je për me vu gjobë, shok, shif në i profesion tjetër. I, o ti të pas kam edhe follow tyre. Ik ti ere, o, lëpirs TikToku. Ik ti ere. Ik, ku je ti, ku je, si e ke emrin? Hajde me emrin tat, jackpot. Hajde me emrin tat e shive, a ta vejnë apo s'ta vejnë? Do. Do gjob. Nga e do, si e do? Do fam ti? A? Ty të marri dhe ça të kesh ti marri? Ti marri të gjitha, unë personalisht, jo këta që të vejnë gjoba. Të vej gjob, gjob, gjob. Do fam ti? Do fam. Ik ere, o, o, o. Ik gjy nej gift me nej brim pidhja, ne ka pëqi nej, nej shumë tirë TikToku, më më rruj karin mu. Kar. Shkruj dhe herë, do, do të shaj fuqishëm. Shkruj dhe herë, po nuk të shaj. E s'ma kari kush do qofsh. 10 veta ti kesh vra kari s'ma. Komento dhe herë, edhe shive qatë shame do të bëj. Edhe pastaj hajde më thuj, se të paskam edhe follow. Legen. Unë gjob, unë pra unë kar, ta kërcet gjoba kështu, mos e pagu po deshe. Hajde edhe herë, komento, provoko dhe shive qatë shame do të bëj. Hajde, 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 hajde dhe e nuk ma kari, fut këtë dushti edhe i... Ta shohësh a i them edhe ati. Po s'më ka prek në njoni fijen e flokut, mor deri më sot. o. A disa i fort jam. Rëp shpije. E kam i byrazer timin, o vësopa. E kam i byrazer timin që i them, aman, a e të mi dhënë 500.000 euro se du me bë luft. Nuk kam më lek, as i lek. Kam shoqnin më të fortë e më në Shqiptari. Kam mo karderat e Shqipërisë, vlezër. Kam i shok. Jo i shok, po kam shumë shok. Po, njoni është që ka shumë lek, o vllai, nuk dihet se sa ka, shia motrën, nuk dihet, nuk dihet sa ka, nuk i numëron dot lekët që ka. Edhe më duan mu fort, më respektojnë, jo se i ha kari për mu. Nuk të më respektojnë se jam çun i mirë, jam djali i besës, nuk jam pidh robsh si ju tjerët që keni shit shoqërinë, e keni shit shokët, e keni... unë nuk e shesi shokun, unë ja shi motrën, unë miqt, edhe shok, me më vra. Ja shifsha rëp nuk e shesi. Kurr mikun edhe shokun. Po atë Blerim Destanin, me atë jam fiksu, du t'i rras në i faturë atit. Du t'i rras në i gjob, gjoba nga Nikla. S'di gjoj për Nikla Gjit. O Blerim Destani, a ke ngju një herë për Niklën apo jo? A ke ngju? Do ngjosh, po s'ke ngju, do ngjosh. Hajde më rrif, o Blerim Destani, se ke dhe lek, paguj nja 200.000 euro për mu dhe më rrif. Ha, a ke lek, hajde më rrif edhe shife ça të ndodh. Të flasin për ditër. Qa të du, qa të Blerim Destanin, të kisha t'ja rrase me i gjobë, valla. 2 milionë, valla. 200.000, unë 1.8 milion ai bosi. Qa koze, pa, o vllaj, nuk ma e më, më vdekt ajo motër, unë shka shkam dash, unë shka shkam dash, vetëm të kem shok disa tipa, ti kisha shok këta, i kam pas ëndërr me i njof, është ai bosi madh tu, mreti i mretave, një nga njerëzit më të pasur në Ballkan, jo më në Shqipëri. Me lek keshër, jo me llafe, edhe makina tjetrit, rrin tu hap mbyllesh me makinat miletit. Boser, boss, boss, jo llafe, kartela, jo varikarin, një kile, dy kile. Kartela që i qinë motrën, kontinjeri me rroba, çdo javë, vetëm rroba. Si si jam veshur? Me kontinjerin. Pale sa i natë më kanë alla. E, juve që shani me adresë, nuk ja them emrin, s'ja përmenim dot emrin në bablok, nuk kena boler. Nuk kena bole me ja përmen emrin, s'na i ma bythar. Ti e re, qa ftyre paska, o, ti, dini, që po më sha, ty ta, ty ta qi motrën, ty, vetëm gëlbaz ta fu, pu, të qifsha arab. Po hajde erë se nallias na ke, ta qi, s'jam nallias tani, po në xhiro më ke, të qifsha motrën në pjellë. Qa rritu na bë si kur je në një fluks, pjetrapsh. A di që me të pas unë ty përballë, çoj me ble cigare. Dhe me ik ma bli, i paket. A kupton? Kurse unë, unë edhe në këtë formë që jam tani, që jam njeriu më i pasur, kam lek, kam çdo gjë, me më thonë ata shokët e mi, ik ma bli i paket, unë iki e blej, i shirëp, edhe me i kam. I them, e ke mundësi të eci me i kam? A kupton? I shkoj njerëzve të mi që i du, jo me ble paket, po ja laj edhe këpucët. I them, a ke bezdi t'i laj çik këpucët, se t'janë bo pis. Ja laj. A kupton? Nga je me origjinë kozak. Nga Nikla. Si të dukem? Nikla Gji jam, bablok. A? A dukem prej Nikli ajo? Nga Nikla, nga Nikla, vllaj. O të amsha zemër, qa ke shkrujt, o vllai im. Për ty, për kokë denarës, nuk du me të bë servilin, se ti e di shumë mirë. Ti e di shumë mirë që unë nuk jam servil. Unë jam servil për shokët e mi, për miqtë e mi, po më vdek denarës, s'të kam thënë një herë, për ty të du fort, për kokë çuni du fort se je. Je për të dashur. Je për të dashur se më do fort. Mu njerëzit që më dunë, unë i du shumë. Një person që mu më do për kokën e djalit, unë i du shumë njerëzit. Edhe i respektoj. Edhe jam shumë krenar që që më flet. Jo më me të pas ça të kam. Po vetëm që më flet, jam krenar për ty. Kupton apo nuk kupton mreti im? Do të bëj tatuazh ty këtu. Këtu e këtu do të bëj. Këtu, me potretër, jo me emër, mbiemër, me potret. Me i mirë në botë. Orë, këtu do të bëjmë, vdekshin rë pas të bona. Për kokë djalit, mu këtu. Ta kem ftyrën tate, edhe kur të vdes. I dun njerëzit që më dun, i du fort. Dil jashtë të kozë. Nuk dali o bablok, nuk dali se ku me dal? Me këtë dytën që e pive e lmove gjakun. Nga rëpë shpije, O vllai nuk du me vdek pa pa vra hasmit me rëp shpije me surume kam me dal më vdekta e motra me qen spital tu vdek kam për t'i vra ata që kam në menjer. Kështu do të kam për t'i vra në GTA, tu los Counter Striker, jo me i vra kështu. Po më vdekta e motër me surume ka me ju dal. Për kokë të çunit ka me bë masakër. S'ka bë, s'ka, s'ka për të bë njeri që kam për të bë unë. Po kur të plakem, tani du me shiju. Po ik bëjmë në i gallatër. Fusim në i gocë. A ka në i gocë shtu? Oh.